Në Vlorë parkimet publike janë zaptuar nga automjetet që shiten apo jepen me qira, në vend që aty të parkojnë automjetet funksionale të qytetit. Sot në parkimet publike të Vlorës gjen makina të shkatruara, jashtë funksionit prej vitesh, apo nga ato që janë përdorur për qëllime tregtie. Këto automjete kanë zënë parkimet publike të Vlorës prej muajsh, teksa askush nuk ka marrë asnjë mas për largimin e tyre nga vendet që i përkasin qytetarëve vlonjat. Jo vetëm kaq, por me sa duket në Vlorë parkimet publike janë zaptuar dhe nga bizneset të cilat japin automjete me qira, apo i shesin këto të fundit. Për të garantuar një reklamim sa më të mirë të biznesit të tyre, apo vet automjetit, dhe sigurisht për të fituar më tepër klientel apo blerës, bizneset i vendosin makinat në parkime publike, madje edhe në bulevardin Vlorë-Skel, por bashkia e Vlorës ka nisur të vendos gjoba. Kemi marrë një aksion të përgjithshëm në gjithë territorin e Vlorës, faktikisht po fokusohemi te bulevardi Ismail Qemali për makinat që zën tortuaret për aktivitet të biznesi që zgjeri në shitje ose jepen me qira. Dhe po lajmërojmë personat të iqen urgjentisht. Këto procedura që po bën një gjob? Kjo është një akt postatimi si fillim për të lajmëruar qytetarët, në rast të kundër të do të merren masa administrative si pas vendimit të këshillit bashkiak. Të mjafton një shëtitje në bulevardin e Vlorës në Transballkanike apo në rrugët që i lidhin këto dy segmente rrugore, për të kuptuar këtë realitet, me dhjetra parkime publike të zaptuara nga makina me qira apo automjete në shitje. Në ndryshim nga qytetarët vlonjat që gjetja një parkimi është kthyer në dhimbje koke, me sa duket pronarët e shumë bizneseve apo banesave në qytet i kanë rënë shkurt. Ata bllokojnë parkimet publike duke patur një parkim personal, pavarësisht se për të nuk paguajnë. Megjithse policia bashkiake dhe ajo e rendit ndërmuajnë në qytet po binami me gjoba për parkimet publike, me sa duket u kujtuan së fundmi për të vendosur gjoba, e megjithatë më mirë vonë se kurrë. Bizneset e shitjes automjeteve apo dhënjes së tyre me qira janë lehtësisht evidentueshëm, por ata vazhdojnë të zaptojnë çdo parkim publik të qytetit. Madje edhe bizneseve që zaptojnë parkimet në mënyrë të ndryshme, askush nuk i ndëshkon. Uniformat blu me sa duket një në kaq që ushtrojnë disa aksione për lirimin e hapësirave publike të parkimeve, thjesht për transmetim mediatik. Kur shohu në media përfundon, efektivët largohen dhe parkimet zihen sërish, në hundën e policisë bashkiake dhe asaj rrugore.